Ftohtë i madh. Është kaq ftohtë sa ti më qatë fesh të që të mbulohem, it's very cold. Po i kine një dyqan. Edhe po e marrë me vete. Kjo bora shumë kujton ato vitet e to filmat, kur shihnim to filmat kështu me borë, që e mbulon bora. Edhe tepër ftohtë. Hajde shkojmë te dyqani, unë nuk e kam shumë larg, e kam nga 8 minuta larg në kam, kështu që po ikim kam. Qa kemi për të marrë? E hajde mos të ndohesh me Haribot, ë? Jo, s'ka gjë, mjaft i kemi. Po, them që mjaft i kemi. Çfarë të marrim për ne? Asgjë s'na duhet këtu, pas ka sausage, ka këtu ka pa fund gjëra. Do të them prodhim, konsumim i tmerrshëm. Extra savings. S'na duhet asgjë. E kemi një pulë fshati. Home shoppingun. Po, sa ftohtë. Very cold. Ku jemi? Jemi të tjetra? E morëm dhe i kafe ke Dunkin. Elois, na trego pak te kamera, mami, ça je duke bërë këtë me ujë? Ke futur rrush aty brenda? Ça po bën? Hmm? Ke futur rrush aty brenda. Ke futur rrush aty brenda ti? Një nga një, mami, një nga një. Si ka thënë mami, një nga një. Ashtu, bravo. Goca po ka futur rrushin, e trazon me dorë dhe pastaj ha. Te marketi morëm ravioli me spinach edhe cheese, me spinaq edhe djathë. Mend. Kjo është pjata e përfunduar. Këtu kemi raviolit, edhe këtu bëra pak sallat lakër me kripë dhe limon. Degustori është my husband. So, we'll see që do thot. The first bite, si është ma? Amazing. Ashtu? Bëft mirë, mos ma bëj qefin si jem gruaja jote. Okay. Homemade. Who's my little helper? Kush është ndihmuesja ime e vogël? Kush më ndihmon mua që t'i rregulloj pjatat? Hmm? Kjo dora e vockël këtu. Çuku, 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 çuku. Mirë, prit.